kaluan dy javë nga dita e parë e gjirimit të filmit të ri shqiptar Plumbi i fundit pjesa e dytë. Ekipi Alsatit vendosi të jenë prezent në ditën e fundit të gjirimeve që po zhvillohen në fshatin Slupçan. Kolegu jon mori prononcim të shkurtër nga regjistori dhe aktori protagonist, por edhe kësaj radhe nuk do na mungoj Qazimi, i cili përveç që do na tregoj se sa është i kënaqur nga puna që po bën këtu, do na rrëfej edhe për aferën që doli ditëve të fundit me një bukuroshe nga Macedonia. E shofim së bashku materialin. Telespektator të nderuar, përshëndetje. Ne si që premtuam nga emisioni Picikato se do t'jemi një dit në vendin e gjirimit të filmit Plumbi i fundit, pjesa e dytë, vazhdimi i këtij filmi dhe pikërisht ndodhemi në vend gjirimin në Slupçan, në fshatin Slupçan të Kumanovës. Dhe këtu pranë me janë dy protagonistë kryesorë, mund të them Arsimin dhe Faik Gashin. Faik Gashi natyrisht është regjizori, për atë arsye e kemi ftuar këtu që të na japë një prononcim të shkurtër rreth filmit. Zoti Faik, përshëndetje fillimisht. Përshëndetje, faleminderit. Sa dalon filmi prej pjesës së parë? A ka ndonjë dallim të madh apo jo? Po, filmi akoma s'është përfunduar, tashmë jemi në gjysmën e parë të pjesës së filmit, gjysma. Unë mendoj që kemi shku shumë ngadalë, kemi shku shumë sigurt në skenat që kemi realizuar dhe është një staf i aktorëve shumë mirë. Mund të them se deri më tash jam shumë i kënaqur, mirë po deri te fundi i filmit ka edhe shumë punë për të bërë. Krahasuar me ato se sa është dallimi mes filmit të parë, domethënë pjesës së parë të filmit Plumbi i fundit, që njëkohësisht skenarist është edhe zotri Femi Bektashi, skenaristi të dy pjesëve të filmit, është bërë një punë shumë profesionale, një punë shumë korrekte, zakonisht gjatë xhirimeve gjithherë ka vështërsi e zhagitje, mirë po deri këtu sa kemi punuar, unë mund të them se jemi të kënaqur. Kemi zbuluar dhe kemi thënë që është pjesë e parë e filmit që gjirohet në Maqedoni, kurse pjesë e dytë do të jetë në Zvicër. Do të dalloj diçka gjirimi i Zvicrës apo do të jetë i nivelit të njëjtë? Unë mendoj që gjatë një filmi nuk mund të ketë shumë dallime të mëdha, mund të ketë ndryshime të mëdha të lokacioneve, ndërsa tema dhe ngjarja dhe linja e filmit që bartet do të jetë ajo linjë që ka filluar këtu. Ja, pra si thashë pak më herët, e kemi dhe protagonistin kryesor, rolin kryesor të këtij filmi, Arsimin. Arsim, sa je i kënaqur prej gjirimeve të pjesës së dytë, prej vazhdimit të këtij filmi? Na trego për shtypjet e tua. Pikë sporë desha që përshëndes juve zotë Andi. Gjithashtu përshëndes të gjithë teleshikuesit të Alsatit. Sa i përket, domethënë gjirimeve tona deri më tani kanë shkuar shumë mirë. Po shpresojmë se edhe në të ardhmen duhet të jetë kështu. Të gjithë ne ishim ato kryesore që e publikuam ardhjen e Qazimit nga Zvicra, pra aktorit të njohur nga Turqia. Sa ju ndihmoi Qazimi në, sepse ai edhe vetë tha që do t'ju ndihmoi në organizim të skenave aksion e kështu me radhë. Sa ju ka ndihmuar dhe sa e shfrytëzuat në fakt përvojën e tij? Po më thon drejtën Qazimi o shkon, do më thonë, te për, do më thonë, punëtor, dhe po shifë të gjatë gjërimeve këto, po punën, do më thonë, me gjithat vullnetin e ti, deri maksimum, kështu që tregojmë, do më thonë, tregojmë filmi në fundi. Do të tregojmë filmi. Po. Dhe për fund, publiku natyrisht që intereson se kur pritet të dalë premiera e këti filmi që të kenë mundësi të gjithë telespektatorët, të gjithë shikuesit të shikojnë këta. Këta përgjithë të të napi regjizori. Kur pritet të jetë premiera? Para vitit 3 apo në bazë vitit? Kjo është një pyetje që asnjëherë regjisorët saksisht mund ta thënë sepse ka shumë punë deri te ajo, pas gjerimit normal që vjen në montazhi dhe postproduksioni, mirë po shpresojmë se këtë vit do ta kenë rastin ta shohin premierën e filmit Plumbi i fundit, pjesa e dytë. Ja, pra telespektatorë ndërruar, si që ju kemi paralajmëruar, në këtë film merr pjesë edhe Qazimi, Qazimi, standard Qazimi, jo vetëm Qazimi. Pra, do t'a pyesim sa është i kënaqur prej gjirimeve në Maqedoni. Natyrisht, a i përmbush filmi standardet, apo jo? Çok güzel gidiyor. Tabii ki baştan dedim. Gjithçka është në rregull, me që unë marr pjesë sigurisht se ka standard. Edhe regjizori i filmit dhe ekipi, të gjithë aktorët që marrin pjesë janë një ekip i mrekullueshëm. Është kënaqësi që marr pjesë në këtë projekt. Çok güzel gidiyor yani. Ardhja e Qazimit këtu dhe angazhimi i tij këtu ka bërë dhe një aferë dhe një bujë jashtë filmit. Pra, shumë është përfolur se Qazimi ka një lidhje sekrete me një vajzë nga Maqedonia, gjithsesi një mis nga Maqedonia. Sa është e vërtetë kjo? Tani do ta zbulojmë për Picikaton.
Ya öyle tabii ki şimdi bu paparazidir, her şeyi yazabilir ama önemli olan medyet, gazetarët, paparacit gjithmonë duan të bëjnë afera. Unë për veten time mund të them se atë nat ne ishim në një shoqëri shumë të mirë për një dark. Duke biseduar, paparacit kanë fotografuar dhe më pas kanë nxjerrë thashë theme në lidhje me advice. Nuk është e vërtet. Merhaba Asatem, kazımı kaçırmayın. Pislikato'yu mutlaka izleyin ama filmi de kaçırmayın. Bomba gibi geliyor. Bekleyin.